Nuk ka prishe harmonie dhe qeku liber të grupi Skënderbeot. Këto janë fjalët e para të tranjerit Ilir Daja i pjëtu në lidhje me të ashtu qojëtrin debat më disa dhe vetë Dajës. Ne imi një familje madhe, me 30 vetë, ka vazhduar më tej tranjeri, ishte thjesht një moment diskutimi zakonshëm dhe asgjë më shumë, do thosha se është një tendensë për dizmadhuar gjithë shka. Ju të gjithë e njih një salih, as pak në edukat në ti të, të punës nuk vire tendensi që të prish harmonin. Për mua, ës Salih nga ana tjetër deklaron Nuk e di se për çfarë duhet të flas, sepse nuk kam pasur asnjë debat me trajnerin. Korçarët janë rikthyer në stërvitjes, ku në ditën e parë të javës anti-kukës, grupi ka treguar një harmonim maksimale dhe të gjithë ishin të përqendruar tek procesi stërvitor. Mati trajneri Daja ka zhvilluar edhe analizën e vet, duke u mbështetur tek videoja e ndeshjes, por nga sa mësohet është edhe Osmani që nuk e ka pritur mirë ndryrimin këtë javë në stol. Mati futbolisti ka zhvilluar edhe një bisedë me presidentin Takaj, një takim krejt normal. Daja i pyetur pros Osmani ka deklaruar: "Ishte thjesht një rotacion i formacionit. Çdo takim ka specifikat e veta. Osmani është një futbollist që i ka të qartë, ashtu si gjithë të tjerët, që japin maksimumin kur janë në fushën e lojës. E përsëris, se gjithçka është thjesht një moment ku duan të na luftojnë edhe me këto forma. Korçarët kanë disa mungesa për takimin e radhës me Kuksin, ku në sy mungesa e Radasit, çka do thotë se Osmani do ta fillojë lojën si titullar në qendër të mbrojtjes."